Tëndëruar shikues të Vera Meneh, sot ndodhemi në DigiCube, agjensionin e atyre të cilëve mendojnë në mënyrë digitale, por gjithsesi sot nuk do flasim për agjensionin. Do flasim për një musafir i cili ka ardhur nga Liechtensteini dhe i cili do përfaqësoj Zvicrën në njërën ndërgarat, apo le themi më konkretisht, në kampionatin botëror World Skills. Do pyes një vetën se çfarë kërkon atëherë ai këtu. Pra, ai ka ardhur në Shkup, në Maqedoninë Veriore, konkretisht në agjencionin DigiCube, për të trajnuar në fakt dy javë. Agjencionin do të trajnoj, e kemi Florën këtu për përfaqësuesen e agjencionit për të na dhënë gjitha detalet të cilat ne ndoshta nuk e dim. Flora, përshëndetje, falenderoj shumë që je sot pjesë e misionit ton për të elaboruar, për të shtjelluar në mënyrën më të mirë të mundshme gjithë këtë çështje. Faleminderit, është një derë për ne si agjension të juftojmë në shtëpinë tonë, apo themi në këtë environment të hapësirë ku kemi, domethënë, një sër të rish që punojnë në pjesërisht në fushën e teknologjisë. Nimi agjension si shtate dhe ju është agjension marketingu dhe IT, që kemi zyrat në Liechtenstein dhe në Zvicër, po ashtu edhe në Shkup. Jemi do me thamë gati se prej muaj të janar në Shkup, edhe ne kemi nderin që të kemi një misafir nga Zvicra, Dominik Manser, i cili është përfaqësues si apo garues në nivelin botëror në World Skills programën që do mbahet si vjet në Kazan të Rusisë në muajin gusht. Po, me temën IT Software Solutions for Business. Po. Dhe kjo besoj se lidhet shumë me atë se çfarë ofron kompania juaj. Okej. Ideja normalisht se, domethënë, këtë tash të flas pak diçka për këtë World Skills, të bëni qartë se për çka bëhet fjalë. World Skills programa është një garë botërore që njihet dhe shumë prestigjioze, me që marrin pjesë më shumë se 1600 garues. Edhe aty, domethënë, ata vinë nga 60 vende të ndryshme, me që në World Skills programën ka 83 shtete anëtare të kësaj programe. Edhe që në thotë se i përfshin 2/3 e botës si popullsi. Dhe ka për mision që të ndihmon rreth 100 milion njerëzve të rinjve që të mund të garojnë për shkasit e përzgjedhura nga ana e tyre. Edhe është interesant me që kjo lloj gare dallon në natyrë nga gara tjera, me që këtu tani flasim për një garë jo random që ne e njohim. Do të thotë nuk është garë në matematikës apo biologjisë apo kimisë, po flasim për një garë prestigjioze që mundëson të rritë të garojnë në 54 aftësi shkallësi të ndryshme, duke filluar nga zrukëtharia, parukeri, fushën e teknologjisë, gastronomi, IT software solution për biznes, për nevojat e bizneseve, flasim për mekanikë të automobileve, kështu me radhë. Ne e dim se sa është me rëndësi avancimi i shkallësive dhe sidomos duke qenë në përputhshmëri me nevojat e tregut të punës. Po, kësa i vëndon në fokus, edhe ne si DigiCube, do me thanë, kemi nderin që t'ja ofrojmë këtë mirëseardhje Dominikut, edhe bashkë me kolegët tonë të cilët kanë një uri në fushën teknologjisë, të mund t'i ndihmojnë apo të mentorojnë Dominikun në nevoja që ka, ose që mund t'i hasë gjatë përgatitjes së projektit të tij apo programit të cilën ai po e përgatit për të marrë pjesë në muajin gusht në Kazan të Rusisë. Po, Vlora, më intereson si fillim. Është hera e parë që agjensioni juaj po bën një trajnim për të përgatitur një konkurent në një eveniment kaq të madh. Është në të vërtetë fakti se e parë, po unë jam shumë e kënaqur dhe jam shumë e motivuar me që ne për një kohë shumë të shpejt, gati se 5 muaj që funksionojmë apo 6 muaj në treg, ne gati se jemi të gatshëm që të mund ta promovojmë dhe të japim kësaj lloj ndihme, sidomos në një shteti të zhvilluar siç është Liechtenstein apo Zvicra. Definitivisht. Kështu që kjo padyshim mund të ketë edhe një motivim shtytës për të rinë tan, që ne mund të jemi mentor, duke njohur më thënë këta të rinë, sidomos në ditët e sotit, kanë shkallësi në fushën e teknologjisë, pse jo të mos bëhemi mentor apo për krahas të shteteve dhe të cilët janë më të zhvilluara se Maqedonia e Veriut. Patjetër. Po më intereson pse kandidati apo Dominiku po bën trajnim në një shtet i cili nuk përfaqësohet në këtë garë. Kështu ne këtë lloj iniciative kemi pasur, domethënë, shumë ta përshëndes Jaklindin, i cili është pjesë e DigiCube në Zvicër, edhe ai është një ndërshqiptare që punon atje në Zvicër dhe normalisht ai ka marrë pjesë para 2 vjetëve, më duket, në të njëjtën program. Edhe e deshim edhe në fakt formën përveç se të mentorojmë Dominikun, ne donim që ta promovojmë këtë lloj gare, që të shohim mundësi se si mundet Maqedonia e Veriut të ketë pjesë. Unë mendoj,
dhe normalisht kam një gogja eksperiencë në fushën e arsimit dhe e di se arsimi profesional është shumë pak i prekur tek ne, a duke e ditur se karriera teknike dhe sidomos teknologji, sidomos fushat në shkallësi të ndryshme të shekullit 21, është shumë e rëndësishme për zhvillimin e karrierës profesionale në vend. Edhe arsimi profesional është shumë pak i prekur, gati se shumë i bebegut, më thonë është lidhen mamash, a duke e ditur se arsimi profesional, mund themi, është një shtytës kryesor i zhvillimit apo avancimit socioekonomik të një shteti. Po. Edhe ne thamë që këtë tjetër është mundësi për ne e mirë, që tregojmë se jemi të aftë, mund të mentorojmë Dominikun në formën e dur, po edhe ashtu që tjetë një thirje, për litë e shtani dhe zvizet që mund të në ndimoj që dha zotit, do me thamë, bas 2 vjetët tjetët e Maqedonia e Veriut, pjesë e saj. Edhe unë kam një lajmë shumë mirë që gje mora një email, një konfirmim, nga personi cilë është një ndër ambasadorët e Ueskis programën nga Lit e Shtani, dhe a e thamë gjithë që do të bënë këtë, edhe do të nëndimoj me që në duke se fazat e aplikimi që në shtetit tjetë pjesë e kësaj, do të normalisht të mentorot nga një antare cilë është më besh pjesë e Ueskis programën. Edhe në këtë rast, Lit e Shtani nga dha aprovimin maksimale dhe përkrajën maksimale që të mund në nëndimoj, edhe më besh u caktu një takim që gati se do të kam pas verë dhe mund të takomi dhe flasim për detaje. Po, le të shpresojmë se do realizohen gjithë. Patjetër. Me motivim dhe me shtytje, patjetër. Gjithçka, po. Tash më tregon në çfarë mënyre do bëhet dhe trajnimi. A është ndonjë mënyrë që ka kompania juaj si të veçantë apo na sqipo pak detalet rreth mënyrës së trajnimit? Kështu, do të them, Dominiku punon zakonisht, Dominiku ende nuk e din llojin e themi detyrës që ta ketë atje. Megjithatë se do të vet projekti apo gara do zgjas, më duket se 3 ditë, edhe gjatë sa 3 ditë ai do të jetë vlerësuar me module të ndryshme të cilat do të jepen nga një grup jurist, që do të kenë përfaqësues nga shtete të ndryshme. Edhe ky zakonisht mentoron nga një secili gradues, ka një mentor të vet apo një ekspert që e mentoron. Do të thonë japin zhvillime apo avancimi kësaj programi bëhet në module të ndryshme. Kam një modul është dizajnimi i një prototipi, një modul është databaza, po. Një modul është për shembull vetë zhvillimi i aplikacionit dhe kështu me radhë. Dhe ju i merrni parasysh të gjitha. Po, ne i marrim parasysh të gjitha dhe normalisht jo se i bëjmë në çdo moment Dominikut mentorship, por aty në momente ku ngjecet dhe ka nevojë ne i mentorojmë dhe ndërhyjmë te kushtimisht. Po ja jam zakonisht e kënaqur, ja zakonisht e kënaqur nga Dominiku, si dia vlen tani ceket ose ndoshta më vonë. Mund ta ceket edhe pjesën e lojës. Po, është një ide. Ja do ta tregojmë edhe para teleshikuesve tan. Kjo është loja cila realisht luhet. Po, kjo luhet domethënë futen ai që fiton do t'i lidhe domethënë një ngjyrë që jetë në drejtim vertikal apo diagonal. Aha. Kush e arrin që pjesën diagonale apo vertikale t'i arrin të ditë ngjyrat një lloj, është fitues. Po. Edhe ne zakonisht kur shpesh e përdorim kolegët e mi, normalisht kur duam të pak të relaksohen. Edhe Dominiku me këtë vëshim kështu pak si kritik edhe pak si i çuditshëm themi kështu kushtimisht, edhe i kalon për shtypje dhe normalisht ka bo pak lumtim edhe ka pas se nuk ka aplikacion në mobil që mund të luhet në vetëm fizikisht. Edhe sot vazhditen na tregoj se po ky lloj aplikacioni jam ka arritur që ta bën aplikacion në mobil. Unë tash mund ta gjej në mobil. Po mund ta nuk e di ende është publike, po mund ta tregon edhe po patjetër. Edhe mos harroni se kjo lloj loje nuk është vetëm pjesa e dizajnimit teknikisht, po është edhe zhvillim patjetër. Një loje të tillë edhe ka shumë, më thon, kodim po. Logjike, më thon se ka disa variante, disa variacione të mundësive që mund krijojmë, që mund të tu sa ke disa 6 me 5 e kështu. Po. Do ta shumë logjike e ndërlikuar, jo se është shumë mundu, po patjetër dhe kjo flet definitivisht shumë për dëshirën apo pasionin cilin ka Dominiku për profesionin e tij. Po, ajo është shumë bukur e cekës se kjo lloj gare dallon ka adventuratin ato them unike, është me që konkurojnë njerëz të cilët jo vetëm konkurojnë me shkasitë e tyre, po edhe ato që i kanë pasion, po që bëjnë me dashuri apo me një pasion në cilën ata jetojnë për përditshmëri. Patjetër. Pse Maqedonia Veriore nuk është pjesë e kampionatit? Ne e cekëm në fjalë të shkurtra, por kisha dash ta elaborojmë pak më shumë këtë pjesë. Pse është shumë pyetje me vend, unë nuk e di, domethënë
me siguri do shan t'i ka ardhë raba si e tjilë me të ne edin ljus vetë si shtetë kemi pasur shumë peripetit të natyres e ndryshme tjo politike, ekonomike, socioekonomike kështu me radhë po unë gjithë se si mendoj se arsimi profesional duhet jetë temeli një shtetit bile edhe më shumë se sa arsimi normal okay? Se arsimi profesional ne në, duke jetuar në një dinamizëm apo në trendet e sotit trendet globale, globalizimi robotika temi zhvillimi, avancimi i inteligjencës artificiale, kështu me radhë. Pa dyshim, jo vetëm se shpesh thuhet se njerëzit më thanë flasin pa mos dihen që okay, aha, tani njerëzit do zëvendësohen me robot apo do zëvendësohen me kompjuter. Përkundrazi, avancimi apo këto trende teknologjike do të mundsojnë që ne si punëdhënës kërkojmë njerëz me shkatësi komplekse. Më thanë, do të ndryshohet ai imazhi një punë klasike që deri tani ne e kemi klasifikuar në fund. Mm-hmm. Tani flasim me shkasive njerëz të cilët mund t'i japin kontribut. Po. Kontribut në edhe në vendin e punës, po edhe në shoqëri. Ne tani për fat të keq ne domethënë flasim, kemi në strategjitë tona në edukim, në medicinë arsimi se ok ne flasim për shkasitë jetësore të cilët ndihmojnë trimve që të mund të zhvillojnë shkasi për tregun e punës, por në fakt këto shkasi Ne kërkojmë nga tri që t'jenë kreativ apo krijues, nga nga tjetër u japim temi detyra standarde, me kurrikula shumë vjetra. Flasim për shkatësitjet të rinë, mund bashkëpunën njëri me tjetrit, ndërsa i qëndë gara që garojnë si individ. Po, okay? Shumë e vërtet. Flasim për të rinë të cilët bëjnë detyra, u japim detyra që kanë bëjnë ma shumë me lëndë abstrakte, në fakt, flasim për shkasi që duhet ndërtojnë, që duhet balafaqohen me jetë reale. Po. Këto janë gjithë të kundrështime, në thamë në strategjimi shumë të mirë, flasim se do bëjmë këtë, do bëjmë atë, mirë, po në fakt, shumë pak. Nuk kemi, besoj që ajo që ka mungon është, nuk kemi një plan aksionar që do themi, mrena viti, do bëjmë këtë. Mm-hmm. Por, duke futur edhe worst case programën pjesë e kësaj gare, ose maturinë e veriut bëjmë pjesë i antare e kësaj, dhe kjo do t'jetë edhe një shtytës për të zhvilluar, për të ndihmuar, apo avansuar arsimin profesional. Po, do të këto janë disa nga kriteret, le themi kushtimisht, të cilat ne si shtet fillim, si fillim duhet t'i realizojmë, e pastaj dal nga dal të shumë me të fundemi në këtë kampionat. Jo, unë mendoj se ndoshta nuk duhet presim dhe nuk të avansojmë dhe nga shkallë. Po ne duhet, do me thamë, paralelisht duhet të punojmë. Se ka shumë individ, unë tani jam edhe vetë dëshmitari, kësa se jam pronare një kompanije zvistrane dhe kemi shumë të rinjë të cilët kanë kapacitet jashtëzakonisht të madh në fushën e teknologjisë. Vetëm duhet diet forma të cilën ti motivojmë edhe më tej, mund t'i përmisojmë të shkallësi edhe normalisht japim kontribut në vendin ku jetojmë. Definitivisht. Edhe me kësi lloj programe, kësi lloj gare, mendoj se kjo do të jetë shtytësi më i dur, edhe më i nevojshëm në këto momente në shtetin tonë. Prandaj ne do bëjmë ne si DGQ, do bëjmë të pamundërën, më thanë, mund në çdo moment mund të arrim që Maqedonia dhe Lutje të pjesë e kësaj programe dhe normalisht do ta shtymë edhe në vertikale më të nalë, pa bashkëpunim me medicinë arsimi, me institucione të tjera arsimore të cilat pa dyshim kanë interes. Po, definitivisht. Lura, kjo është sa i përket kësaj pjesës kampionatit, pjesës e trajnimit të Dominikut, i cili ka ardhur ta bëj në kompaninë juaj. Kretë për në fund për ta përmbyllur, ndoshta do dalim pak nga tema e kampionatit, por dëgjova se keni diçka risi në kompani, risi në fakt e cila është gjithmonë në interes të rinjve. Na trego pak për këtë pjesë, çka së fundmi ofron kompania juaj për të rinjt. Tani kjo është ende, më të themi, e freskët, do të thamë kjo është një prototip ide që ende nuk e kemi zhvilluar sa duhet, mm-hmm. Po është mirë për të cekur. Ndoshta kjo është digitarma, do qëtë digitarma, apo do qëtë dhe një mën tjetër e nga djende. Ne edhe me thanë si kompani vlem për cekur, edhe ju vetë e shikoni dhe mund të ndjeni natyren tonë si kompani. Me thanë, ne nuk kemi kushtimisht kompani që në fokus e ka biznesin apo profitin. Ne si kompani dëshirojmë që të mund të nëzisim edhe të rinjtë dhe të japim impact në shëqërin, atë sa mundemi. Po, okay? Më thamë në mundësit vogla, apo më dhajë si që është rasti me marrën iniciativës për tjenë pjesë e World Skills Programs.
Dhe të njëjtën kohë me këtë lloj aktiviteti social ne dëshirojmë trive të japim mundësi që të vinë një ditë tek na dhe ta kalojnë një eksperiencë ditore se si mund të jetë në një kompani IT apo një marketing teknologjie, se si mund të kalohet një ditë e tërë, me ditë domethënë atë me një strukturë të programuar nga ana jonë. E qëllimi i kësaj është që të mund të ndihmojmë trive, që të mund të orientojmë jo vetëm profesionin me të cilin ato do të marrin, do të vendosin për të marrë në të ardhme, por ndërkohë shumë të rinë hamenden se ku duhet të regjistrohen në fakultet apo ku duhet të avancohen në zhvillimin e tyre profesional. Po më nis ka një ditë të shkurt. Po pikërisht për atë thamë ato handicap që i ka sistemi arsimor. Unë shpesh marr thirrje nga shoqet e mia, të cilët tash flinin nga të rritur, nga prindër apo nga miq, dhe thonë, ok, lutem a ka mundësi të na tregoni se a me vërtet është fusha IT-s, është fushë e dur për shkuar dhe për vazhduar arsimin më të lartë fëmijëve të tyre. Edhe në fakt kjo është një përgjigje shumë komplekse, me që nëse sistemin, nëse dallojmë me sistemin zvicran, i cili vetë sistemi ta mundson, të orienton prej ditët e hershme, vitët e hershme, ku duhet të orientohesh në cilën fushë, tek një handicap mundet një ri, mbrin deri në vitin 18, edhe nëse ketë idenë se çfarë do bën me algoritmin. Bon, e kjo është më keq se për vendin tonë. Edhe normalisht të rrit vendosin që të zgjedhin fushën e teknologjisë vetëm se është trend në ditët e sotit dhe është më profitabile. Po, profitabile. Do të thonë kur vjen pjesa materiale, aq shumë nervikosen sa ti me vërtet nuk duhet të jetë ajo se fusha e teknologjisë kërkon edhe pa ca prerequisite apo disa nevoja paraprake që duhet i ketë një kandidat, qoftë në fushën në lëndët eksakte si matematika, shkencë, është logjik totalisht e kompleksuar. Po. Edhe ne tani me këtë lloj aktiviteti, sa do qoftë modest që jetë, ne do të mësojmë të rive, vit tek ne, në më thana, gjithë argjimet në çdo i ri, për cilët do qoftë qyteti, fshati, po shimi se arru vjen tek ne, do kalojnë një ditë tek ne, do të ne do t'i mbulojmë edhe argjimet e rrugës, edhe argjimet e ushqimit, që të mund, do me thanë, të ullet pranë si cili prej programuzve që i kemi ne këtu, edhe në fund, në pjesën e pas ditës, do mund vetaj të vendosë. Prejem një vendim. Jo, vetëm një vendim, s'pa ku të reflektoj realitetin. Po. Se të rinë nuk ka mundësi që të reflektoj realitetin. Një ndjenjë sa më të përrafë të rreth asaj si edhe një risi tjetër është interesant, një kolegu jonë, e kjo është interesant, ne do bëjmë, do me thanë, një menu të ditës. Menu si kur është menua ushqimin, ne do bëjmë një menu pra përgatitet për të rritë, kur të vjen këtu, do me thanë, ndjesi pjesë e familjes tonë, pjesë e digitiurit, edhe në fund, do me thamë, do kemë mundësi gjithë katë eksperiencë e kanë kaluar tek ne, ta fusin e një kalendar, ne kemi do bëjmë një aplikacion që quhet Life Paper. Thamë, ditës si e ka kaluar tek ne dhe qatë me ndonë në atë moment. Po. Edhe normalisht ideja gjithë kësaj është që të mund pas një kohë të kryojmë një lloj portfolio dhe kandidatëve të cilët kanë qenë tek ne, edhe pse jo ti kontaktojmë pas një kohë të gjatë dhe të shohim se ai kanë gjetur të veten e tyre në jetën profesionale. Definitivisht ide briljante. Ne urojmë që të realizohet, urojmë që të rritë, të vinë, të shohim nga më afër, se realisht duket të punosh në një IT kompani dhe urojmë që të zënë vende punë aty ku e meritojnë. Shpresojmë edhe ditë se si do bëhet. Po. Falenderoj shumë, me ty do e përfundojmë këto, për ashtu për t'i dhënë pak hapësirë dhe Dominikut për të kryer edhe pak nga kampionatet. Dominiku është rol i presorsor. Faleminderit. Atëher, jemi edhe me atë për cilin kemi ardhur sot këtu. Dëgjuam se është tip pak i turpshëm, andaj nuk do e mundojmë shumë Dominikun. Do e pyesim në fakt dy pyetje. Si po shkon trajnimi këtu në Shkup dhe cilat janë emocionet të cilat e përcjellin atë gjatë trajnimit për rrugën deri kur do të shkojë në Rusi pra për garën e madhe. Dominik, hi, welcome to our show. It's a pleasure for us to have you here, and I want to tell you that I like your shirt, and it says a lot about why we are here. So you are here for training. You are going to have 2 weeks training in a DigiCube company. Tell me first, how do you like it here? Because it's so important when we work to like the environment, to like the people. How do you like it here? It's beautiful. I think it's a new city I never seen before. The people are very nice to me. I feel welcome, and yeah, it's a bit hot. Yeah. The last day, I think. A lot. Yes.
So, yeah. Tell me about nice the here. Working process. We know that we are kind people, yeah. It's hot here, but how about the work process? I think it's okay. Mm-hmm. I started a week ago. Okay. And how is everything slowly. Going? Slowly. Yeah, fine. Hopefully, it's fine. Let's talk now about the part of the competition. Are you excited? Are you nervous about going to Russia representing Liechtenstein? At the moment, not yet, but I think it will come some weeks before the competition. Yeah, definitely. Tell me, is your first time that you are competing in such competition? In such a big competition? Yeah. Sure. I only participate in national competitions of other countries to test my skills, mm-hmm. but I never had so many other nations with me. Definitely. What are your expectations about everything? Are you expecting maybe to win? Sure, I will do my best and make my family, my friends proud of me so that I can go home and say, I can say, yeah, I've done my best and I'm proud of myself. We really hope so. And for the last thing, I want to talk about this. you are the one who will explain to us everything, because when we see it, it's an easy game, actually, but it's complicated when you play it, and much more complicated when you turn it into application, mobile application. You had an idea, then we can see now the application on our mobile phones. Tell us about how it came and everything. So, my mentor gave me the task to make tic-tac-toe, okay. If you know what this is. Yeah. So, and yeah, yesterday or 2 days ago, I played one round on this, and so I thought about how can I realize this? Because it's a common system, uh-huh. to realize this, but it's a bit bigger than and a bit complicated than tic-tac-toe. Yeah, and so then you turn it into a game, actually. Yeah. Sure. So I thought about what can I do. Uh-huh. What are some extra task that I can do, mm-hmm. that makes it more complicated, and I will learn more things. Yeah. And yeah, I wrote the task and I started this day. Is there any possibility that we can see the game in your mobile phone, please? The game is, yeah, here it's open. Okay. So here you can enter your names. Okay. To make it a bit easier, I just type A and B. Okay. Then a beautiful splash screen will show up. And here it is. Here it is. Oh my god. It's the same. Bravo. Yeah. You made it a good job. Thank you. And we hope that you will also show your best at the competition, and we will hear about that from Vlora and from DigiCube about what you did there. I want to thank to DigiCube and Erasmus Plus for this possibility to be here. This is something that not everyone can do. Definitely. Especially us, the North Macedonia, and because we are not part of the competition, we are part and connected with Erasmus Plus, yeah. So we want to thank them also for this opportunity. Dominic, we wish you a very good time there and here in Skopje, and wish you luck. Thank you.